Kapitulli 16. Pali arriti në Derbë e pastaj edhe në Listër. Atje jetonte një dishepull me emrin Timote. Nëna e tij ishte judease që kishte besuar në Jezuin, ndërsa jati ishte grek. Për të flisnin mirë vëllezërit besimtar në Listër e në Ikon. Pali deshi që Timoteu ta shoqëronte, prandaj e mori me vete dhe e rrethpreu për shkak të judejve që jetonin në ato vende, sepse të gjithë dinin se jati ishte grek. Ndërsa shkonin nga qyteti në qytet, i njoftonin njerëzit për vendimin që ishin marrë nga apostujt e pleqtë e kishës në Jeruzalem dhe i porositnin që t'i zbatonin. Kështu kishat forcoheshin në besim dhe rriteshin në numër çdo ditë. Ata kaluan në përkrahinën e Frigjis e të Galatis, sepse Shpirti i Shenjtë ua kishte ndaluar ta predikonin fjalën e Perëndis në Azi. Kur arritën afër Misis, u munduan të shkonin në Bitini, por Shpirti i Jezuit nuk i lejoi. Prandaj kaluan nëpër Misi e shkuan në Troadë. Gjatë natës Pali pa një vegim. Përvara i qëndronte një Maqedonës që i lutej e i thoshte: Eja në Maqedoni e na ndihmo. Kur pa këtë vegim, me njëherë u përpoqëm të shkonim në Maqedoni, të bindur se Perëndia na kishte thirrur t'u shpallim ungjillin atyre. Pastaj lundruam nga Troada drejt Samotrakës dhe të nesërmen për në Neapoj, e që aty në Filipi, që është qytet kryesor i asaj krahine të Maqedonisë dhe kolonie romake. Ne u ndalëm në këtë qytet për disa ditë. Ditën e shtunë dolëm jashtë portës së qytetit përgjatë lumit, ku mendonim se ishte vendi i zakonshëm për lutje. Atëherë u ulëm dhe u folëm grave që ishim mbledhur aty. Një grua me emrin Lidia, që ishte kthyer në besimin e judenjve, pa na dëgjonte. Ajo ishte nga qyteti i Tiatirës dhe tregtonte rroba të purpurta. Zoti i e hapi zemrën që të dëgjonte me vëmendje çfarë thoshte Pali. Kur u pagzua bashkë me ata të shtëpisë së saj, ajo na u lut: Nëse mendoni se jam besimtare në Zotin, ejani e rini në shtëpinë time. Dhe na detyroi të pranojmë. Njëherë kur përshkonim te vendi i lutjes, takuam një skllave që me anë të një shpirti të lik parashikonte të ardhmen. Ajo u sillte shumë fitime zotërive të saj, duke u treguar fati njerëzve. Kur po na ndiqte ne dhe Palin, bërtiste: Këta njerëz janë shërbëtor të Perëndisë më të lartë dhe ju shpallin udhën e shpotimit. Ajo e bëri këtë gjë për shumë ditë, por Pali, i mërzitur nga kjo, ju kthye shpirtit të lik e i tha: Në emër të Jezu Krishtit po të urdhëroj të dalësh prej saj. E shpirti i lik doli menjëherë. Kur zotëritë e saj e panë se humbën shpresën për të fituar, i kapën Palin në silën dhe i tërhoqën zvarr në shesh përpara parisë së qytetit. Kur i sodhën para gjykatësve, thanë: Këta njerëz po na bëjnë rrëmuj në qytet. Janë judenj dhe po predikojnë zakonet që ne romakëve nuk na lejohet t'i mbajmë e t'i zbatojmë. Atëherë turma u ngrit kundër tyre dhe gjykatësit urdhëruan që t'u shqyenin rrobat e t'i rrihnin me shkopi. Si e rrahën mirë, i futën në burg dhe e urdhëruan rojen e burgut t'i ruante me kujdes. Ai futi në qelin më të thellë, sikurse e kishin urdhëruar, dhe u lidhi këmbët në një zgjedh druri. Rreth mesnatës, Pali e Sila po luteshin e po i këndonin himne Perëndisë, ndërsa të burgosurit i dëgjonin. Pa pritur ra një tërmet aq i fuqishëm, sa që u drodh në themelit e burgut. Të gjitha dyert u hapën menjëherë dhe të gjithëve i u zgjidhën prangat. Kur roja e burgut të zgjua dhe pa dyert e burgut të hapura, nxorri shpatën e deshi të vriste veten, sepse mendoi se të burgosurit kishin ikur. Por Pali thirrri me zot lart: Mos i bëj keq vetes, se jemi të gjithë këtu. Roja i burgut kërkoi dritë, hyri brenda me vrat duke u dridhur dhe ra përmbys para Palit e Silës. Pastaj nxorri jashtë e tha: Zotrinj, ç'duhet të bëj që të shpëtohem? Ata i u thanë: Beso në Zotin Jezu e do të shpëtohesh ti dhe ata të shtëpisë sate.
Ata i predikuan fjalën e Zotit atij e të gjithëve atyre që ishin në shtëpinë e tij. Por në atë orë të natës roja i mori dhe u lau plagët. Pastaj pa u vonuar, u pagëzuan ai dhe tërë ata të shtëpisë së tij. Ai mori palin e silën në shtëpinë e tij, u shtroi për të ngrënë dhe u gëzua shumë bashkë me ata të shtëpisë së vet që kishin besuar në Perëndin. Kur erdhi mëngjesi, gjykatësi dërguan në rojet për t'i thënë, liroi ata njerëz. Roja i burgut e lajmëroi palin e i tha: Gjykatësit kanë çuar fjalë t'ju lirojmë, prandaj dilni e shkoni në paqe. Por pali u përgjigj: Ata na kanë rrahur para të gjithëve, pa na dënuar me gjyq, ne që jemi qytetar romak, e na kanë futur në burg. Tani dashkan të na nxjerrin nga burgu fshehur azi. Jo, le të vinë të na nxjerrin ata vet. Rojat u aquan këto fjalë gjykatësve, të cilët i zuri frika kur dëgjuan se ishin qytetar romak. Atëherë erdhën e u kërkuan falje. Pastaj nxorën nga burgu dhe u kërkuan që të largoheshin nga qyteti. Pasi dolën nga burgu, Pali dhe Sila shkuan në shtëpinë e Lidias. Aty u dhanë zemër vëllezërve dhe u nisën.